kemi hyrë në një apartament 110 metër katror në Tiranë. Në këtë tur dizajni do të shihni një projekt organizuar në një hapësirë të ndarë, gjerësisht në një living room, ambient gatimi, dy tualete dhe dy dhoma gjumi. E veçanta e këtij apartamenti qëndron në mënyrën e vendosjes së rendive, ku unë do të veçoja balkonin. Shikoni se si ka realizuar një magazin në balkonin e shtëpisë arkitektja Johana Shala. Por jo vetëm atë. Ju ftoj të shihni me kujdes çdo detaj që ajo ka përdorur në apartamentin monokrom me stil neoklasik. Johana, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se të gjej. Mirë se më erdha. Po që ka një apartament shumë i paqët. Shumë komplimente. Faleminderit. Ky është një nga apartamentet më të bukura që kemi bërë kohë të fundit. Ka frymë moderne, pak neoklasike, që shikohet te përmbërimi i kornizave në mur. Ka tonalitete të njëjta si në mobilje dhe në mur. Domethënë, jemi munduar që të ketë një lloj uniteti në të gjithë pjesën e mobilimit. Johana, kur e keni përfunduar këtë projekt, sa kohë ka që banohet ky apartament? Ky apartament ka pak më shumë rreth një vit e gjysmë që kanë hyrë në ambient që banojnë. Wow, vërtet, pra ka një vit e gjysmë që banohet? Po. Duket sikur ta keni dorëzuar këtë punë sot. Realisht është edhe merit e zonjës së shtëpisë. Po. Është shumë merakie, shumë detajiste në çdo gjë. Si ka qenë bashkëpunimi me të zotët e shtëpisë? Ka qenë një bashkëpunim, mund të them, i shkëlqyer. Zonja e shtëpisë ishte ajo që ishte më kërkuesja, më shumë për më kërkuesja në çift kur i thon. Ajo madje një ta interesant që mund ta tregoj edhe për kuriozitet. Si funksionon projekti? Ne bëjmë disa imazhe 3D për secilin ambient, që pak a shumë tregon se si do dalin në përfundim çdo gjë. Ajo çfarë kishte bërë? Kishte krijuar një album, shtëpia ime, po, dhe ndetja më vete, dhoma më vete, tualetet më vete, dhe shikonte, ua, një moment tualetin e vogël, se shtëpia ka dy tualete, kishte nuanca kishte dalë pak më esbet se këto tjerat. Jo, këtë tualeti nuk është të nuancat e njëta familje, të lutë, unë të ndryshoj. Dhe kështu, do me thonë, gjithë gjë ka qenë, ishte shumë mrekullueshme, shumë detajiste. Ashtu si që dhe ajo e kishte dëshiruar, deri në detajet më të imta. Qëfar si përfaqe ka apartamenti? Apartamenti është rreth 110 metra katror. Që nga një apartament i madhë. Po, është arke. Duhet thënë që është një apartament i vendosur në një palat të vjetër, ndërtuar për para viteve 90. Po, ka një vendodhje shumë të mirë. Apartamenti është organizuar në këtë mënyrë. Kjo është zona e ndetjes, pjesa living roomit, po, tavolinë e vogël, televizori, kemi pjesën e korridorit i cili është shumë ftuos që në momentin që ti futesh. Kemi pjesën e kuzhinës, e cila po ta shikosh është në formë uje, e kemi shfrytzuar në maksimum. Ka një kolon diku aty të cilën jemi munduar që ta modifikojmë me mobilje. Kemi pjesën e vinotekës, kredenc, duke qenë se është një ambient i gjithë i kuzhinës dhe ndëtitje, jemi munduar që ta trajtojmë me pjesën e kanatave të xhamit, pjesën e vinotekës, kristalierët. Është punuar shumë bukur projekti, ajsa nuk ndihet as pak që keni qenë të kushtëzuar për të bërë zgjedhje të caktuara prej kolonave apo edhe mureve ekzistuese. Keni ndërhyrë në strukturën e apartamentit? Kemi bërë shumë pak ndërhyrje, vetëm të njërin nga tualetet i cili ishte shumë i vogël dhe duhet ta zmadhonim pak. Jemi munduar që duke mbajtur strukturën ekzistuese të zgjidhim më së miri anën funksionale të apartamentit. Po besoj dikur ka qenë korridor ajo hyrja aty dhe ju e keni lënë të hapur korridorin bashkë me zonën e living roomit dhe atë të gatimit edhe të ngrënjes. Po, madje po ta shikojmë, domethënë është organizuar, kemi vendosur mobiljen me përkputcet, një pasqyrë, domethënë që në momentin që ti futesh në ambient ose del ti ke një pasqyrë e cila të reflekton, po, dhe të duket edhe më i madh ambienti i korridorit. Është punuar shumë bukur korridori dhe temën që ju e keni marrë dhe të gjitha elementet që i shohim në living room edhe në kuzhinë prezantohen që në hapjen e parë të derës. Pa. Keni punuar shumë bukur edhe në nivele të ndryshme, muret gjithashtu. Te detaji i derës, po,
vazhdon mobiljet deri në një far pikë deri te pjesa kornizës, por ti nuk e dall, nuk e dallojnë ku mbaron mobilja dhe ku fillon boja e murit. Mm-hmm. Keni patur një përputhshmëri 100% të tonalitetit të ngjyrës që keni zgjedhur në mobilje me atë. Kjo mund të themi që ka qenë një nga sfidat e këtij projekti. Mm-hmm. Pjesa e ngjyrave, domethënë zgjedhja e ngjyrave në projekt, dakordësimi me klientin pa. Me pjesën e projektit dhe realizimja i gjithë tonaliteteve në mobilje, mure dhe tapiceri. Po ta shikosh është një familje e gjitha dhe shumë në harmoni. E vërtet, edhe është shumë sfiduese hera herës që të punosh me të njëjtin tonalitet të ngjyrave dhe të mos krijosh diçka monotone, por të jetë diçka shumë dinamike dhe e gjallë si kjo që po shohim. Nuk e di nëse do të kishte këtë rezultat nëse nuk do të ishte punuar në nivele të ndryshme të ndriçimit. Po edhe ndryqim, po ta shikosh, ne jemi munduar që mos të bëjmë edhe shumë thyrje, që të duket, duke qenë se nuk kishim edhe shumë lartësi, kemi bërë një tavan gipsi të drejtë dhe kemi lëvizur me pjesën e spoteve inkaso. Edhe ledi në qendër që të kryejmë pak thyrje. Të gjitha mobilet, po të shikosh, ne kemi trajtuar me ndryqim LED, i cili i arrit më tepër vlerën dhe anën estetike, e bën të duket akoma dhe më bukur çdo detaj. Qëndrojmë në të njëjtin tonalitet, por sigurisht që kemi një ndërthurje të materialeve të ndryshme. Pa, kjo është imitim armeri. Tafelinina është që dhe mund të hapë, që mund të bota për më tepër persona. Por duke qenë se familja për momentin është e vogël, qëndrojmë të një tafelin më e vogël. Më e vogël. Detaje për të veçuar në kuzhinë? Po tash e kosh edhe të pjesa të kuzhinës kemi qëndruar të linjat e drejta, përveç pjesës kanatave këtu që janë bërë me frezim, që bëhet një thyrje. Do me tonalitetet vazhdojmë të qëndrojmë po të njëjtat. Do me thonë nuk dalot ku mbaron pjesa e ndetjes, ku fillo kuzhina, ku është trajtuar gjitha si një ambient. Realisht në plan është e vogël, pa ne kemi munduar ta shfrytëzojmë në maksimum, i ka të gjitha funksionet, pjesën e pianurës, kemi nxjerr lavamanin i cili po është relativisht i madh, edhe kërkesa e klientes së zonjës që e donte atjetër. Buferin, domethënë me dy kanale. Është shumë mundësi magazinimi gjithashtu. Po, është shfrytëzuar domethënë dysheme tavan në gjithë pjesa e kuzhinës. Dhe kjo ishte zona e ditës. Po. Kalojmë në zonën e natës? Po, patjetër. Të zona, ndarjen ndërmjet zonës së natës dhe zonës së ditës e kemi bërë me një derë filomur. Ky është detaj që fola edhe pak më parë, që deri këtu është trajtuar me veshje MDF me lëvizje. E kuptova, pra deri këtu e kemi mobilje. Po. Dhe këtu fillon muri. Por nuk e di nëse kjo gjë duket qartësisht edhe në ekran. Rezultatin e keni marrë pikërisht atë që dëshironit. Tash kjo ishte edhe sfida, domethënë e këtij projekti, pavarësisht sepse ngjyrat ishin shumë të përafërta dhe materialet ishin të ndryshme. Ky korridor i lidhës, i cili bën shpërndarje nëpër ambientet e tjera. Kjo është doma matrimoniale. Qëndrojmë në të njëjtat tonalitete të ngjyrave edhe këtu. Po ta shikosh kemi përdorur sërish pjesën e kornizave në përmur. Po. Është bërë përdorur vetëm në pjesën e kokës krevatit, që ta peksojmë edhe më tepër faqen ballore më njëherë sa po futesh në dhomën e gjumit. Ka një testat gjigante. Po, e bën të duket akoma më madhështore. Në dhomën është organizuar krevati, komedinë, vodkën dhe kredenca. Për make-upin, pasqyra dhe një raft shumë i madh. Të thotë që kemi shfrytzuar në maksimum. Në pamundësinë për të vendosur televizor në dhomë, kemi blerë një televizor portativ i cili mund të zhvendoset kudo në ambient. Sa interesant që qen ka. Edhe në dhomën e gjumit, vijojmë të jemi në të njëjtin përzgjedhje dhe material të perdeve. Po, si të pjesa ndëjtjes, të dhomat e gjumit, domethënë pasi tash në një gjithë projekti ka të njëjtat tonalitete. Kjo është e bukur e këtij projekti. Seconds, shme. Si shpo të thoja dhe pak më parë, këtu janë tonalitetet pak, pak më të ngrota, gjithmonë që ndrojmë të njëta familje, por këtu janë pak më në bezh. Edhe keni punuar duke sjell një dhomë shumë dinamike, edhe që do të qëndron dhe shumë mirë edhe për djalë edhe për vajzë. Pra ndaj keni zgjedhur edhe këto tonalitetet e qeta, uniform, për që janë për të dyja gjinit. Kemi përdorur pjesë elementin e ledit e koka krevatit, o, sa bukur. Që e bën të duket akoma më tepër detajet, pjesën e MDF-s me lyre, pjesën e tapicerisë që është bërë gjithë veshja. Kjo është me gips. Po, është interesante. Po, është bërë ulje me gips. Dhe kemi hapur sipas formës mobilje si
do kemi hetuar pak shtëpizat. Shtëpizat, shtëpizat. Kemi pjesën e raftit. Kemi edhe një pasqyrë të pjesa e hyrjes të të porta. Edhe dollapi është goxha i madh. Po, kemi lënë një pjesë për pjesë dhomë biblioteke. Çfarë sipërfaqe ka kjo dhomë? Kjo është diku te 15 metra katror. 15 metra katror. E organizuar më së miri. Po, këtu më ndryshon pak detaj i pertëve, duke qenë se është edhe krevati, ngjitur me mur, mund ta bëni edhe pertën deri në fund. Po. Keni zgjedhur një material lino. Po, pak më sportiv, që i përshtatet pak dhe stilit të dhomës. Megjithatë, është shumë e lehtë që të ndryshosh perden në një të ardhme dhe është ai elementi që mund të sjellë edhe një tjetër lloj dinamike apo ngjyre në këtë dhomë. Pranon thyrjen e perdeve, pranon elementin një astëgë, kështu që mund të ndryshojnë edhe nuk kanë as shumë kosto në të ardhmen. Kjo është njëri nga tualetet, i cili të cilin e përdorin edhe më në përditshmëri. Është më i madhe, domethënë është janë përdorur tonalitetet e imitimit mërmeri që po ta shikojmë është përdorur edhe në pjesën e ndëjtjes. Vazhdojmë të jemi në vazhdimsi në gjithë ambientet. Dhe është bërë thyra vetëm te pjesa e dushit me një pllak më të errët për ta theksuar pak. Kemi pjesën e mobiljes sipër WC-s, që normalisht është shumë e domosdoshme, dhe lavamanin. Gjithçka e organizuar edhe në vendin e vet. Pa. Edhe kemi një tjetër tualet. Po, është një tualet tjetër, kjo është më e vogël. Tu kemi bërë pak të duket një soi i madh. Pikërisht për këtë arsye, të duket më i madh sepse këtu janë përdorur tonalitete pak më të hapura. Te pjesa dushit, për shkakun jemi tonalitete më të hapura, jo të errta si te pjesët e tualetit tjetër. E kuptoj. Janë detajet imitim roz gold që të shikosh janë të përdorura të gjitha elementet e pajisjeve, pra të gjitha aksesorët, të gjitha aksesorët të tonalitet. Shikosh edhe tek pjesa e dushit ku bëhet ndarja ndërmjet dy pllakave është përdorur si element. Do të janë detaje shumë të vogla, por që arrin për diferencën patjetër. Edhe këtu kemi munduar që të realizojmë një mobilje si për pjesës së WC-s, për që të shërbejë edhe për magazinin. Si po janë këto detajet e vogla që ndonjëherë janë vetëm profesionistët dhe arkitektët që mund të t'i sugjerojnë jo vetëm për një estetik më të mirë, por edhe për të lehtësuar të përditshme, që është qëllimi kryesor. Edhe zonja e shtëpisë duhet të përmendur, vazhdon me elementet që i përdor, edhe me aksesorët e saj. Po, që ka shumë shije. Do të shkojmë në balkon? Po. Johana, pas keni ndezur edhe oxhakun në mes të qershorit. Nuk është të thonë të jetë pa tjetër dimur që të ndezet të gjako. Një gotë verë shion edhe në mes të verës, ajo është oxhak dekorativ dhe nuk është se ngrom, kupton, po të jetë pamjen më të këndshme. Oxhaku është vendosur në pamundësi për të kërishë, këtët kishë dëshirë që të kishë një oxhak për i së vërteti, kur i thonë, me dru, me zjarë. Por në pamundësi për ta vendosur ato, në mes të ambientit, të ndetës, vendosëm një oxhak dekorativ. Johana, po pamja e qytetit nga këtu që nga është shumë e bukur. Po, është fantastike, ka një location shumë të mirë në zonën e Tiranës. Kjo është pjesa e balkonit. Një rehat shumë që nga? Po, kemi vendosur pjesën e tentës, që në këtë ditë nxehta të verës është shumë e domosdoshme. E domosdoshme, pa tjetër. Në pjesën e balkonit, ne kemi kryuar edhe një zonë lavanderie, në të cilën kemi vendosur pjesën lavatrice, tharse dhe bolierin. Po, kjo është një zgjidhje ideale. Pozicionimi i tyre është vendosur të horizontal, nuk janë të vendosur si për njëra tjetrës, për shkak. Edhe më tepër prakticitet. Pra, secila e ka hapësirën e vet. Do të shërbejë edhe shumë të tjerëve që po na shohin. Johana, faleminderit shumë për këtë shije të mirë, sugjerime që mund t'i shërbejnë çdo kujt që është në këtë fazën duke dashur që të bëj disa ndërhyrje në apartament apo do të projektoj apartamentin e tij. Kishte zgjidhje shumë praktike, shumë të këndshme dhe shumë estetike. Faleminderit juve që na dhatë mundësinë që të prezantojmë një nga punat tona më të bukura, një nga apartamentet tona të cilat kanë një karakter, një stil modern dhe pak neoklasik, që duket të gjitha detajet që ne sapo i përmendëm. Dhe është një stil që preferohet shumë në Shqipëri. Jam e sigurt se do të takohemi me punë të tjera, po kaq të bukura. Faleminderit. Faleminderit. Mersi.